Goditet nga rrufeja një avioni nisur për Abu Dhabi, ulje emergjente në Rinas. Goditet nga një rrufe avioni linjës hungareze Wizz Air, që udhëtonte nga Tirana për në Abu Dhabi, kryeqyteti e Emirateve të Bashkuara Arabe. Avioni nisur nga aeroporti Tiranës është goditur nga rrufeja. Minuta më vonë avioni ka arritur që të rikthehet në pistë dhe nuk ka pasur asnjë të lënduar. Në një video që u shpërndar në rrjet, tregoi momentet kur avioni goditet nga rrufeja. Një gazetar ka shpërndar pamjet e Eid Musliu, që gjente brenda avionit. Sipas Aidit, momenti goditjes nga rrufeja ka qenë tronditës. Aeroplani më pas është kthyer përsëri në aeroportin e Tiranës për t'u bërë kontrollet e nevojshme. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, jeto shëndetshëm.